Mirë, do të shkojmë në lezhë me kolegun ton atje. Elvis Hila është përcjellë për në banesën e fundit, 21 vjeçari, ish kapiteni Akademisë Futbollit Shënkolli në lezhë Klajvert Çuni. Përshëndetje Elvis, një humbje madhe në fakt për familjen, por edhe për Akademinë e Futbollit. Si ndodhi ngjarja e rëndë që në pas humbi jetën 21 vjeçari? Ju përshëndes nga lezhja Nertil. Në fakt e premtja 5 marsit ishte e trisht për futbolin lezhjan edhe me gjerë. Futbolisti i Akademisë Shënkollit, i cili ishte edhe kapiten i grupit moshave, njëherës i student në Fakultetin e Mjeshtrisë Sportive, Klajvert Çuni, gjeti vdekjen në moshën 21 vjeçare. Çuni ra aksidentalisht nga tharraca pasdite e 23 marsit nga tharraca e një objekti, teksa po punonte me babajnë e tij në fshatin Torovic të Lezhës, por pavarësisht për kujdesës së bluzave të bardha, ai nuk mundi të mbijetojë dhe 13 ditë më vonë gjeti vdekjen në spitalin e traumës në Tiranë. Vdekja e 21 vjeçarit ishte një lajm mjaft i hidhur për futbollin lezhjan, sidomos për Akademinë e Futbollit Shënkolli, ku pikërisht 21 vjeçari ishte futbollist dhe e kishte nisur këtë pasion të tij që në moshën 7 vjeçare. Teksa kujtojnë 21 vjeçarin trajner, por edhe shok të tij të skuadrës, thonë se ai ishte shumë i apasionuar pas sportit dhe kjo humbje është mjaft e madhe për gjithë futbollin në rajonin e Lezhës, ndërkohë që mes dhimbjes dhe loteve Klajvert Çuni është përcjellë për në banesën e fundit gjatë ditës së sotme në një ceremoni të organizuar nga familjarët e tij, ku morën pjesë pra shokë, miq dhe dashamirës të 21 vjeçarit, duke i referuar edhe faktit se ai ishte djali i vetëm i familjes Çuni. Dhimbja për ta është mjaft e madhe, pra duke i referuar edhe asaj vdekje tragjike, teksa i urëzua nga tarraca ku po punon të duke riparuar diçka bashkë me tatin e tij në fshatin Torovic të Lezhës. Mirë, ndjekim dhe disa nga intervistat që ju keni marrë, Elvis, dhe rikthehemi sërish. Shri në akademin tonë Shënkollit, që ishë